Gjykata e Shkodrës ka lënë arrest me burg Paldushkun, një prej dy të arrestuarve të policisë për goditjen e helikopterit të ushtrisë Kugar dhe BO 105 të Ministrisë së Brendshme. Po të njëjtën gjykata e Shkodrës ka lënë në burg deri në 10 shtator kryeplakun e fshatit Plan, duke i lënë prokurorisë kohë për të siguruar prova që Gjon Bungaj kishte dijeni për kultivimin e kanabisit në fshat dhe nuk ka njoftuar policinë. Si Dushku dhe Bungaj kanë kundërshtuar akuzat në sallë. Dushku ka deklaruar se ka qenë në banesën e motrës kur ka lexuar emrin në televizor. Në ditën e 8 të operacionit antikanabis në Dugagjin, drejtoria e përgjithshme e policisë deklaron se janë sekuestruar në total rreth 115.000 rrëmbim narkotike kanabis sativa. Në operacion ndodhen 147 forca policore, 20 automjete si dhe 3 mjete lundruese për transportin e tyre përgjatë liçenit në Koman. Operacioni vijon në komunën Temal, Shlag dhe Pult. Policia ka të arrestuar dy kryepleq, Gjon Bungaj dhe Mihil Demaj, të fshatrave Pult dhe Bruçaj, si dhe dy persona të dyshuar për sulmin që dëmtoi helikopterin Kugar të ushtrisë dhe nxori jashtë përdorimit helikopterin BO 105 të Ministrisë së Brendshme.